Ku e kemi fjalën te këshilla, sepse koha po na shkon shpejt. Është interesant vëllezër një ajet në Kur'an, sepse përmes këshillës na dona me përmisu gabimin. Është një sure në Kur'an Zoti i Madhërishëm shpjegon për një familje si shembull e jep një familje të ndershme që kanë pas pasuri shumë. Edhe një herë në vit Ai plaki, pronari, Allah e përmend n'Kur'an, një herë në vit e ka caktu një ditë dhe ka thonë kush don prej fukarave, prej sabahit deri në aksham mund me ardh në pasuri tem me marr çka t'i duhet për tanë vitin. Njeri i mirë. Dhe një ditë prej ditëve vdes. Allah e përshkrun n'Kur'an. Vdes ky plaki. E trashigojnë djemt. Përmenden tre në Kur'an. Kur të vjen momenti qasoj dite, që, ka, që plaki e ka çelë derën për fukara, në mbramje bajnë muhabet vllaznia mes veti. Dy, thojnë, kena me ndërpre ma këtë punë. S'i çelmi ma dyrt për për të varfër. Edhe Allahu thot në Kur'an dhe i tha eusatuhum, ju tha ai ma i vogli, o ju vllazni e keni gabim këtë punë. Thot se nesër vijnë njerëz fukara me fëmi, pleq, majni myt që na ju ushqejna e ju një t'ja mbyll derën. Gabim e keni. Edhe ai i madhi insiston thot jo, unë prej tashtit jam përgjegjës dhe ma këtu në pasuri tonë s'ka hise kërkush. E përshkrun Allahu xhelle ue ala në Kuran dhe thot kur janë çu në sabah, Allahu atë shumë e ka shkatru pasurinë e tyre, saqë i madhi ka thonë, mos i na çu jerm, kena ardh me një vend tjetër, se është e pamundshme me ndryshu situata. Allahu thotë jo, nuk je jerm, je përnime. Ama kjo është ndëshkimi atyre që e ndalin të mirën. Se ti i ki përjetu të mirat për shkak se ke dhanë. E unë ta kam shtu. E ti pra më thave i mbylli dyrt, e s'jap rrisk askujt, tash jeto, tu e lyp rriskin dikun tjetër se s'ka ma hise për ty në dynja. Dhe shumë e shumë raste, edhe në jetën tonë të përditshme, ka njerëz të cilët kur ta mrrin kulmin, degjenerojnë. Edhe s'marrin vesh. E pastaj çuditesh kur të fundoset tu çka çka ndodhi me filanin. Ke shumë mirë, o shumë keq. Këto janë matematika të gabushme, kush ka hi me Allahun azze ue xhel në këtë mënyrë, s'un ja del vëllezër. Kush bën matematika me Zotin kështu kurrë s'un fiton. Kurrë. Se ai që jep Allahu xhelle ue ala. Pra s'ban m'u ndalë e mira. S'ban m'u ndalë e mira. Duhet me fol për të mirën. Duhet me përkrah të mirën. Duhet me dash të mirën. Duhet me ekzistu njerëz të tillë. Sepse përndryshe dekapitulon shoqëria.